Welcome guys, jemi këtu në një kanal YouTube. Jemi këtu, do flitet vetëm për Steal a Brainrot. Në komente mos të më shkruani Louis 999, të luni një lojë në Roblox, ku ta di unë. Edhe do flitet vetëm për Steal a Brainrot. Ne do bëjmë giveaway, do bëjmë giveaway. Edhe unë jam duke dhënë këtë djalit me Mason, do japim këtë djali me Mason, do japim me Job Job Sahurin, ne do japim pikërisht juve, do japim si për shembull Brainrota God, do japim Brainrota God, por mund t'ju japim edhe sekret. 2, 3. Okej. Ne do i japim tjerëve, do i japim tjerëve sekreta. Edhe Brainrot God, po më shumë Brainrota God, më vjen keq, por do i japim në sekreta. Ne po ja japim këtij djali Job Job Sahurit. Po bëjmë një giveaway, edhe ju do futeni private serverin tim. Nëse nuk 1, 2, 3. Jemi duke i dhënë këtë. Jemi duke i dhënë. Unë do ju shkruaj edhe emrin. Ky djali po na falenderon shumë, po na falenderon që i dham Job Job Sahurin, sepse është diçka jo shumë e shumë e shtrenjtë, 4.9 milion kushton, por është galaksi, është një diçka jo shumë, është një mutation ose është një gjë shumë e rrallë që të gjesh një brainrot në galaksi. E mori, ne do bëjmë trade të mëdha, do bëjmë trade të mëdha, edhe ne nëse doni futemi ke private serveri juj, por më shumë do futeni ke private serveri jo. Gjithmonë do futeni ke private serveri jon. Ne nuk kemi scammer, nuk kemi scammer, nuk do bëjmë scammer. Do futeni ke private serveri jem. Okej. Një, tre. Ne do futemi ke private jot, do bëjmë shumë gjëra. Diçka që ne do të bëjmë është që të futi ky private serveri juaj, edhe të bëjmë të japim një brainrot god ose ndoshta një sekret, por diçka. Nëse ju e theni kushtin që mos të na vjedhni, nuk do keni më. Nëse ju na vjedhni neve, na vjedhni, ne nuk do ju japim në giveaway. Edhe ato që bëjnë më shumë, që kanë bërë like, subscribe, do marrin brainrotsa. Edhe diçka, kam një propozim që nëse ka event, si për shembull të shtunë ka për të pas event. Edhe ju të futeni ke private jo për event. Do ju jap sigurisht, ju nuk do dini, vetëm do ju marrin do ju marrin vetëm nëse doni të jeni ke eventi jo. Doni, unë edhe ky djali që ka bluzën e mesit, do jemi aty, do vini nëse të shtunën, edhe do futni ke private jon vetëm për event, do ju shkruaj emrin në komente, emrin tim, unë e kam emrin 2 të zë, edhe miropafshim të dashur miq, do ju shkruaj emrin në komente, edhe diçka, bëni like, subscribe për të gjithë. Miropafshim.